Në fakt do doja e komentove pak, po do doja të ndaleshim sërish tek Vllaznia. Çfarë është duke ndodhur me këtë skuadër që pra që pas fitores me Tiranë mos gaboj nuk është duke ngritur kok? Mendoj që është një periudhë jo, në çdo skuadër në një edicion të gjatë, pra nga fillimi në fund ka një moment jo sezonit. Ky besoj unë është momenti jo i skuadrës së Vllaznis. Unë personalisht kisha pritur diçka më shumë nga Bekim Balaj, sepse është një lojtar që të paktën në kampionatin shqiptar do duhet bëj diferencën pavarësisht se ai është në le të themi në kurbën ulse përfundimtare të karrierës së tij. Megjithatë në Shqipëri unë mendoja që mund të jepte diçka më shumë Bekim Balaj. Pas transferimit të tij, me thënë të drejtën, nuk është se janë ndier realisht në formacionin e skuadrës së Vllaznisë ato shkëndija që duhet bëhet jepte në majtë sulmit një futbollist me kaq eksperiencë dhe kaq shumë cilësi sa ai ka. Unë shpresoj shumë që të ndihet dora e Mireli Osës, sepse është një trajner që e njeh mirë kampionatin shqiptar dhe uroj të jetë thjesht një strapo e momentit, pra një periudhë e vogël kjo pjesë e sezonit negative. Ka në disa skuadra zgjat shumë, tek Vllaznia ka 3 javë, mos gaboj, kështu që uroj që kjo periudhë të mbyllet me këtë disfat ndaj Kastrioti, sepse në fund fundit Vllaznia ne e dim që nëse ka një skuadër nga rrethet që ka rivalizuar ndër vite, ndër dekada, ekipet e kryeqytetit dhe ka qenë maksi i tyre është Vllaznia. Kjo për të mirën e futbollit. Do unë shpresoj shumë që të kthehet sa më shpejt tek rezultatet pozitive e Vllaznia, sepse për i të vërtetës organikën cilësore e ka goxha cilësore, ka dhe elementë stol të cilët mund të bëjnë diferencën në momentin që Josa i fut në fush për të dhënë mundësi skuadrës të ketë një tjetër marsh në pjesën e dytë, por kuptohet, sikurse thash, kjo është bindje ime personale, ato janë thjesht në një moment të sezonit të cilën e kalon çdo skuadër, dhe uroj shumë që për të mirën e futbollit luajtur të jetë një moment që duhet të superohet sa më shpejt.